Unë mendoj që të gjitha administratat, që nga vitet e 90-ta, kur kanë filluar bashkëpunimet e para me presidentin Rugova, e deri te shpallja pavarësisë dhe me të gjitha qeveritë pas shpalljes pavarësisë e tutje, Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë mbajtur një marrëdhënie shumë të veçantë me shtetin e Kosovës. Pavarësisht që ka do të trumpetime të ndryshme se qeveria aktuale është duke i prish marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, unë mendoj që këto janë vetëm do të luajnë pushtetësh që ndodhen brenda Kosovës, ku mundohen me njollos për shembull qeverinë aktuale me që po i prish raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që nuk është e vërtetë për arsye se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë mentalitet ballkanik të bashkëpunimit ku çështjet personale pastaj i vendosin në një nivel të çështjeve shtetërore. Prandaj mendoj që këtu nuk duhet të shqetësohemi në asnjë mënyrë. Unë besoj që si qeveritë e kaluara, edhe qeveria aktuale bën komunikim intensiv me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe me partnerët perëndimorë në përgjithësi, dhe unë mendoj që asnjë lëvizje e qeverisë të Kosovës nuk bëhet jashtë koordinimeve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do shta e kam thënë edhe më herët, të gjitha gjërat nuk mund të Shpërfaqen. shpërfaqen në publik. Do shta Shtetet e Bashkuara të Amerikës i thonë qeverisë aktuale që publikisht që ta bëjë një veprim të tillë apo një të tillë, po ndërsa në anën tjetër ne nuk e dimë se çka ndodh mbrapa perdes. Edhe normalisht që ne kemi përballë një armik i cili strategjikisht lufton kundër neve, do të thotë në politikën e jashtme, kështu që edhe ne duhet të luajmë, të luftojmë me ta strategjikisht, dhe ndoshta strategji, ndoshta pjesë e strategjisë është që të bëhemi shkurtiprishë marrëdhëniet me partnerët tonë amerikan. Prandaj mendoj që kjo është më shumë çështje e luftë pushtetësh, edhe është totalisht e patolerueshme për mua fillimisht si qytetar, për arsye se në një moment kur shteti i Kosovës përballet me shtetin e Serbisë, atëherë e kemi një opozitë që pavarësisht inateve politike dhe interesave politike të brendshme që i kanë, quhen dhe bëhen një zëri me Beogradin, ku e shohin Aleksandar Vučićin si konstruktiv, ndërsa e shohin kryeministrin e tyre si destruktiv. Dhe kjo është tejet problematike. Dhe kjo, nëse... Ndoshta është faji një papjekurie politike, naiviteti politik? Është edhe naivitet politik, është edhe papjekuri politike, por është edhe një farë urie e pushteti. Për shembull, pse? Një eksponent i opozitës, para një jave, dul publikisht dhe thatë që ndoshta është koha për zgjedhje. Do të thotë, në një kohë krize që potencialisht mund të shpërthej në konflikt, do të thotë, ai konflikti ngrihet edhe të shkrihet, edhe po del po e propozim që duhet me bu zgjedhje, kjo e tregon që atyre realisht nuk ju interesën në esencë për interesin shtetëror, por mundohen e shohin shtetin si një trampolinë për interesat e tyre. Tash pse e bojnë këtë nuk e di. A e bojnë për mi mbulu të kaluarën çka kanë bua ata gabim apo për me shfrytzuar edhe pak do thot pushtetin për mi arrit qëllimet e tyre, atë nuk e di. Por fatkeqësia është që s'ka lidhje kush është në pushtet. A është zotëri Albin Kurti, a kthehet përsëri nga Haga, Hashim Thaçi, a bëhet Ramush Haradinaj, kryeministër apo president. Ideja është që kur vije çështja te interesi shtetëror dhe kombëtar i Kosovës dhe konfliktet potenciale që ajo i ka në jashtë territorit të saj, në politikën e jashtme, pozita dhe opozita duhet të jenë bashkë.